Partia Demokratike i është rikthyer denoncimeve për ndërtimet pa leje, që sipas tyre po bëhen me mbështetjen e drejtë për drejtë të kryeministrit Edi Rama. Sipas deputetit Arben Ristani, kur kryeministri e quajti krimin mjedisor të barabartë me vrasje, 100 metra larg shtëpisë së tij në Surrel, njerëz të afërt të qeverisë po shkatrojnë mjedisin për një ndërtim pa leje. Sekreti i këtyre makinerive që kryen atë që Edi Rama në një sallë të Hotel Tiranës po e quante vrasje, është se punojnë për njëri të afërt të qeverisë. Dhe kur krimi mjedisor, ndërtimi pa leje, ndodh 100 metra larg shtëpisë së kryeministrit, bëhet sikur ai është me leje dhe sigurisht pra është me bekimin e tij. Por këtë masakër mjedisore, siç e quhet Ristani, nuk ka asnjë procedim penal, pasi sipas tij ndërtimin pa leje po e bëjnë vetë ministrat.